Ky është momenti kur automjeti tip Audi i autorëve afrohet pranë Claudio Prendit, teksa i pohipte në makinë dhe në momentin që zhvendoset paralel, qëllohet në drejtim të tij duke i shkaktuar edhe vdekjen. Siç duket në këtë video të siguruar nga MCN, e gjithë skena e krimit ka zgjatur vetëm 19 sekonda. Menjëherë pas ngjarjes në ndim, i kanë ardhur miqtë e tij që ishin të ulur në lokal, pak çaste përpara atentatit, për të dërguar në spital. Hetimet janë përqendruar te konfliktet që viktima kishte me persona të tjerë. Madje ditët e fundit, Prendi ka pasur edhe një të tillë për një borxh prej 15.000 eurosh të pakthyer. Në hetim nga hetuesit është edhe puna e tatit, si gjyqtar te gjykata e krimeve të rënda. Në kontrollin për herë të dytë automjetit të përdorur në vrasje, është gjetur arma e krimit, pistolet me silenciator, e cila është plotësisht e djegur. Grupi hetimor po punon për të gjetur gjurmë të tjera në makinën e djegur që mund të çonin në identifikimin e autorëve dhe zbardhjen e plotë të vrasjes. Deri më tani, ende nuk është rikuperuar numri i shasisë, ndërsa mjeti ka përdorur targa greke të mbivendosura. Në dëshmitë dhëna përpara oficerëve të krimeve, shokët e Claudio Prendit kanë deklaruar se ndodheshin me të përpara ngjarjes, por Prendi nuk ka shfaqur ndonjë problem. Ata kanë treguar se qëndruan në kafe me të rreth 2 orë. Dhe në atë moment që ndodhi vrasja, po shkonin të makinat e tyre.